74 vota pro, 6 kundër. Është miratuar me 74 vota pro dhe 6 kundër ngritja e Komisionit të Posaçëm Antikorrupsion. Komisioni i Posaçëm Antikorrupsion do të ketë 11 anëtar, 6 të Partisë Socialiste dhe 5 të opozitës. Ai do të zgjasë 10 muaj. Ktu mbyllet votimi. Kjo nuk është gjë tjetër përveç një manovër e pastër elektorale. Një komision që nuk është komision, ku emrat janë përcaktuar vetëm për të larë, për të përpjekur për të shplar aferat korruptive të kësaj qeverie. Nëse duan të mbështesin SPAK-un, kanë gati amendamentet e Partisë Demokratike. Natyrshëm që Partia Demokratike nuk mund tjetë pjesë e lojrave të fjalëve të Edi Ramës, asë Parti Socialiste. Votimi i tij solli debati në parlament mes mazurancës dhe opozitës. Kryetari i Partisë Demokratike Lulz Zimbasha në borin e kuvendit, përpara si të bashkuar seancës plenare, deklaroi se nuk do të bëhet pjesë e lojrave të kryeministrit për të qenë pjesë e këtij komisioni. Do ta bëjmë një komision që përfshin jo vetëm diskutime, analiza politike të ditës, por do ta ngrenë në nivelin e një komisioni i cili do përfshi dhe do prodhoi një plan kombëtar, jo vetëm kundër korrupsionit, por edhe mbi mirëqeverisjen dhe sundimin e ligjit. Për ministren e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Eliza Spiropalli, qëllimi i ngritjes së komisionit është për mirëqeverisjen dhe sundimin e ligjit. Deputeti Dashnor Sula kërkoi që mazhuranca të tërhiqet nga miratimi i komisionit në seancën e kësaj të enteje.